Zëri Dëmhasa, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Të paktën në këtë 13 vjetor të pavarësisë arritët një standard të mirë, jo se nuk është vlerësuar edhe në zgjedhjet e mëparshme. Organizimi i këtyre zgjedhjeve dhe në kohë pandemie, rezultati më njëhershëm, pranimi i rezultatit. Po, është e vërtet, në Kosovë kemi ndërtu një praktikë të mirë të organizimit të zgjedhjeve, kjo të paktën nga viti 2014 të tutje, se cilën herë që Kosova po mban zgjedhje, po janë më të mira se të tjerat. Pra, kemi ndërtu një standard të mirë, sa i përket organizimit, menaxhimit të zgjedhjeve, po njëkohësisht është ndërtu edhe një kulturë politike që partit politike po e pranojnë rezultatin dhe po ja urojnë njëra tjetër fitores, dhe në një farë mënyrë është ndërtu një standard i mirë sa i përket këtij procesi. Nga të dhënat e para të votave për kandidatët, duket se Vjosa Osmani ndoshta ka kaluar çdo lloj pritshmërie nga analistët apo politikanët në Kosovë sa i përket mbështetjes. Po, deri tash me rezultatet që kanë dalë, është personi më i votuar dhe njëkohësisht është edhe gruaja më e votuar ndonjëherë në Kosovë prej kur organizohen zgjedhje. Po tash mbetet me u pa edhe rezultatet të tjera për shkak se edhe përkundër që zoti Kurti nuk ka qenë i certifikuar, ai megjithatë mund të dalë më i votuar se zoti Osmani për shkak se ka pasur gjithmonë një thirrje ndaj elektoratit të vetëvendosjes për me votuar edhe numrin e tij përkundër që nuk ka qenë i certifikuar. Po deri më tash mbas rezultateve zoti Osmani është më i votuar, pra ka marrë vota diku mbi 200.000 deri më tash. Që ka marrë më shumë vota se sa çka marr Lidhja Demokratike e Kosovës. Thuaj se dy fishin. Ma dhe ma tepër se dy fishin e votat që ka marrë Lidhja Demokratike e Kosovës, tash për tash i ka vetëm zonja Osmani. A është zonja Osmani atëra, mund të themi që është ajo që e dëmtoi fort Lidhjen Demokratike të Kosovës në këtë zgjedhje? Ose Lidhja Demokratike jo, e dëmtoi veten duke larguar zonjën Osmani? Unë mendoj që Lidhja Demokratike ka dëmtu veten dhe ka dëmtu me veprime të caktuar. Veprime që mas shumë t'i ka dëmtu Lidhjen Demokratike është koha kur e prishi koalicionin me vetëvendosjen dhe njëkohësisht e shkarkoi qeverin e zotit Kurti dhe krijoi një qeveri tre. Por kjo ka qenë momenti që nuk është pranuar mirë nga opinioni kosovar dhe kjo ka qenë goditja me anon që i është dhe LDK-s në atë kohë e pastaj edhe shkarkimi zëgjës Osmani nga nënkryetarja e partis ka pas edhe kjo efekt, po njëkohësisht ka është ndërtu një frym provet vendosjes muajve të fundit në Kosovë, për shkak se gjitha partit politike në një farë mënyre janë provu në pushtet dhe elektorati kosovar është i zhgënjur me gjendjen momentale që fare ekziston në Kosovë, andaj u ndërtu një frym që tash ka mbetë edhe vetë vendosja dhe zoti Kurti për me u provu në pushtet dhe paka shumë gjitha komunat në Kosovë në përqindje të madhe kanë votu për alternative në vetëvendosjes dhe për zotin Kurti. Kështu që mënoj që nuk ka qenë vetëm arsyeja që e daljes ose e largimit të Vjosa Osmani që LDK ka pësu një rezultat që fare kemi tash që mund të temi një rezultat shkatrues për shkak se ka një përgjysmim të votave të krahasuar me zgjedhjet e kaluara. Kjo mbështetje e jashtëzakonshme më e madhja në Kosovë për një parti politike për vetëvendosjen ka edhe shumë përgjegjësi, nisur nga situata e brendshme, por edhe nga situata ndërkombëtare dhe konkretisht marrëdhënia apo dialogu që do të ketë Albin Kurti me Serbinë. Ai e ka renditur diku tek prioritetet e pesta apo të gjashta, por në reagimet e tyre Bashkimi Evropian dhe Departamenti Amerikan i Shtetit i kërkojnë qeverisë që të nisë më njëherë përgatitjet për dialog. Cili mendoni se do tjetë reagimi Albin Kurtit? E ka mësuar mësimin në ato 52 ditë që qeverisi vendin që është ndryshe ti është kryeministër e ndryshe ti është kryetar opozite? Unë besoj që e ka mësu për shkak se ne në Kosovë tri qeverit e fundit në kanë rënë për shkak të dialogut. Kështu që zoti Kurti e ka kuptuar shumë mirë këtë, din shumë mirë këtë që në rast se ka më pas tendenca për me rezistu, për me u kthyer tërëzën e dialogut dhe me përmbyllë këtë kapitullin e dialogut me Serbinë, me potencial të arritjes së një marrëveshje, e sidomos kur tash kemi marrë një letër nga presidenti Biden, i cili në një farë mënyrë përmend në letër edhe çështjen e një US reciproke që ne këtë e kërkojmë, domethënë që nuk ka alternativë tjetër pas me u kthyer dialog dhe atë mënyrë sapo të kërkohet nga Brukseli dhe Washingtoni dhe kërcohen kushtet për me u kthy. Po edhe për kundër që zoti Kurti është deklaruar që nuk është prioritet i elektoratit kosovar ose i popullit kosovar çështja e dialogut për shkak të disa motiveve që janë bërë, por është i gjashtë apo i shtatë, mendoj që këtu nuk
pyetet as populli i Kosovës, po nuk pyetet as zoti Kurti në momentin kur Washingtoni dhe Brukseli i krijojnë rrethana dhe kushtet për të zhvilluar këtë dialog, mendoj që nuk ka alternativë tjetër, po duhet pranohet dhe duhet menjëherë shkuhet atje. Ajo që është më rëndësishme që para se me u fillu ky proces, është mirë që zoti Kurti më mundu me i kryj këto çështjet e mbrojtjes që sa i përket konstituimit të institucioneve që është edhe zgjedhja e presidentit, qeverisë dhe njëkohësisht e kuvendit dhe njëkohësisht me pas mundësi që sa më shpejt me ndërtu një alternativë të përbashkët, ndoshta edhe me partitë opozitare, sa i përket dialogut dhe me qenë përgatitur që prej momentit kur të ftohemi të jemi atje me qenë të përgatitur. A është edhe në interesin e Kosovës që të mos e lërë të ikë kjo vëmendje kaq e madhe dhe ky angazhim që duket që është shumë i madh në këtë kohë i Bashkimit Evropian, i Shteteve të Bashkuara për të gjetur një zgjidhje finale mes Kosovës dhe Serbisë? Po pa dyshim, për shkak se në momentin kur ne po e shohim që administrata Biden është interesuar për me mbyllë këtë proces, madje po e përmend edhe njohjen reciproke si element të kësaj marrëveshje e potenciale apo të këtij procesi dialogues, atar mendoj që ne duhet ta shfrytëzojmë këtë energji që administrata Biden po e tregon në këtë proces, dhe njëkohësisht dhe për ne edhe si shtet është më mirë që sa më shpejt ta përmbyllim këtë proces, një që të na hapet rruga e proceseve integruese europiane dhe euroatlantike, njëkohësisht pastaj ta shpenzojmë energjinë duke u kthyer, duke u marrë me çështjet e brendshme që i kemi, për shkak se në 10 vjetin e kaluar ne nuk kemi marrë shumë me problemet e brendshme, duke kushtuar këtë energjinë e qeverisë drejt të procesit dialogues, prandaj sa më shpejt që të përmbyllet ky proces, edhe të na hapet rruga drejt integrimeve euroatlantike, edhe të kthehemi të merrem me problemet e brendshme siç janë edhe reforma drejtësi, edhe luftimi i korrupsionit, shëndetësia publike, edukimi, e deri te kjo më kryesore që tash momentalisht jemi duke u ballafaquar, që është luftimi i pandemisë dhe vaksinimi i popullatës. Në një intervistë për Euronews, Kurti ka thënë se nëse do të ketë një referendum për bashkim me Shqipërinë, do të votonte pro. Është kjo një formë presioni që bën zoti Kurti, apo është pak i nxituar në këtë moment për të deklaruar një gjë të tillë? Lëvizja vetë ndosje prej kur është themeluar si parti politike dhe ka marrë pjesë në zgjedhjen e 2010, ka qenë me orientim pra të bashkimit të Kosovës me Shqipërinë. Po në atë ku bashkimin e ka pasur si bashkim unik, pra, si bashkimin e një shtetë, dhe në ndërkohë ka largu këtë nga plan programi tyre partijak dhe ma nuk janë marrë me këtë çështje. Në këto zgjedhje ishte zoti Haradina, ja i që e nxjerrin në publik këtë ide, pra ide e një unionit mes Kosovës dhe Serbisë, me një fër referendum, diku ka viti 2025, se bashkimi Europian nuk leviz, pra dhe nuk i hapë rrugë Kosovës, sepse ne dim që Kosova është i vetëmi vend në rajonit cili akoma nuk ka liberalizimin e vizave, dhe jemi shumë mbrapa në proces integrues, e kjo për shkak edhe të 5 shtete përmenda bashkimit evropian që nuk po na njohin. Kështu që mendoj që kjo doli në publik nga zoti Haradinaj si ide që në rast se nuk na hapet kjo rruga, atëherë ne mund ta përdorim këtë ide në referendumit për me u bashku në një bashkim me Shqipërinë, pra jo si një shtet, po si dy shtete. Kështu që tash edhe zoti Kurti po e përkrah këtë ide. Me gjasë për shkak se pak shumë për jitë. Indirekte për zotin Haradinaj për president, apo? Edhe mund ndodhi diçka e tillë, edhe dole në zemrën dhe kur kam dëgjuar, edhe kur e dëgjova sot, në fakt, këtë citat se nuk e kam dëgjuar më herët, në një farë mënyre mund të lidh me atë, për shkak se e dim që momentalisht në bazë të numrit votave që i ka vetë vendosja ka të pamundur që vetë me arritë me zgjedh presidentin, kështu që me gjas do të ketë një domosdoshmëri të lidhjes së një koalicioni me një parti politike shqiptare. Dhe kur këtë e shohim në aspektin e PDK-s dhe LDK-s, për shkak këtë kundërthanëve të mëdha që i kanë, me gjas nuk do të ketë një diçka të tillë, atëherë mbetet si alternativë alianca e zotit Haradinaj, e që ne dimë që alianca e zotit Haradinaj e kanë kusht që hyn koalicion, po vetëm nëse përkrahet zoti Haradinaj për president. Dhe kjo mund të ndodhë, dhe mendoj që nuk do të ishte pashëndetshme, për shkak se partia 2 dhe partia 3 do të mbetshin në opozitë, ato që kanë qeverisë më gjatë me Kosovën dhe që fajsohen më tepër për gjendën çfarë ka Kosova, dhe një koalicion mes vetëndosjes dhe AK-s do ta krijonte një shumicë solide dhe qëndrueshme, edhe në aspektin e funksionimit të brendshme të institucioneve, por njëkohësisht do ta krijonte edhe një tandem, mendoj unë, pozitiv në aspektin e përfaqësimit të Kosovës në dialog, për shkak se zoti Kurti njihet si politikan i fortë i cili qëndron
ju qëndron parimeve të tij, po njëkohësisht edhe zoti Aradina i njihet për diçka të tillë edhe për shkak të lidhjes që ka me luftën me UÇK-n, po njihet edhe për ai përqendrimit sa i përket parimeve të tij, sepse është provu kogja gjatë sa i përket heqjes taksës dhe presionit ndërkombëtar që ka pas për me heq taksën, e megjithatë ai nuk e largoi taksën. Kështu që një tandem Kurti Aradina në dialog mendoj që do të ishte e mirë për Kosovën dhe mendoj që do ta nxjerrin një marrëveshje më të mirë të mundshme në atë proces. Ju falenderoj shumë që ishit sot me ne, ditë të mbarë. Faleminderit juve, ditën e mirë dhe juve.